Ende me të kalzuhet diçka e cila ta largon mërzin, i tha pejgamberi alayhi salatu sallam, po vazhdo derisa e largova mërzin pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Pastaj në fund i thash ja rasulullah, këto vijat e hasrës në trup çka të kanë bërë, se s'pelut Allahun që Allah me dhanë pasuri dhe me dhanë pik të mirave të kësaj bote? Ka thanë kur pishof me persianët dhe romakët, po lujnë me pare, po lujnë me jastika, ka thanë ndërsa ti skije pos hasët për me fletë dhe me pushue. Atëre, thot ishte për nga me sëram si shtrit edhe u qunë kam. Ka, deri tash ke mirë ti i bo mua vetë, kur ja tha këtë fjarda, pëse s'pelut Allahin me dhanë për kësaj dunjaje? U quve për nga me sëram dhe i tha, e fishekin në të jabë në Khattab, a i të dyshuti o biri a Khattab, a i të dyshuti o biri Khattab, kur isha ta më më të mira dhe unë s'kam atë zëngin lëk, i tha, ula i ke kaumun uqjilet lehum të jibatu hum fil hajatit dunja. Ka thonë, o biri Khattabit, o Omer, ka thonë, ata njërës, persianë dhe romakët, ata e dojnë këtë dunja, dhe Allah ja ka thonë këtë dunja, ata në akhirat s'kan kur gjo. Ka thonë, na nuk kena qashtu, na e kena në akhirat. Dhe shikove zërë pejgamberi a.s. në qëfar edukimi edukon sahabët e vetë. Nuk e bjen materialin matës. Asa njeri thot, po kube këto gabim, të ajte pa qëfar gjahat e kanë këto. E keni pa zakonisht kur vinë si të mos për përëndimit. O gjo atje veç kishmet islamin me pranue. E kjo, zakonisht këtu, këtu në vlasim, pse? Pare, po, roga, po, ka 40 saat të punu, po. Kjo, e kjo qka argumenton se ata janë në rrugën e drejta. A që e pinë rakin e se nalin, këta nuk e përmen. Që bojnë zina, hiq pa nalë, nuk e përmen. Që i ruin qenë të ma shumë se njerëzit, nuk e përmen. Që nuk e njofin zotin e madhë, nuk e përmen. Që nuk e njofin kush i ka kriju, ata nuk e përmen. E që e ka mejt atinëve? A gjë thot, islam pash musliman jo. Jo besë s'ki po, as islam, as musliman. Musliman që ka janë ati po, ama ata që ka se janë musliman nuk mund është mi pop, për rejnë, bane me vëzër, kjo regull, rendi i kësaj bote, rendi i kësaj bote, regullimi administrativ i kësaj bote, nuk aludon për udhëzimin e njerëzve, o vëzër, jehudit, kanë qenë në rendin matë të madhë në dunja, s'ka rëndë si ata, mjekësia, ka thonë Imam Shafi'i, rahimehullah, mjekësia, ata janë prisit e mjekësijës, sot mjekësia, vëzër, themelet i kanë bi jehudit, themelet. Ata shiko, ata i zbulojnë vakcinat, ata i zbulojnë induksionet, kretë ata i zbulojnë. Dhe ata janë në aspektin mjekësor numër një. Kur kusë një mërinë ata? O që i bje kjo? Sa ata janë të dashmë të Allah? Jo, për këtë asyje shiko që ka i thamë e samë, e fishekin e në të ebel Khattab, apo dishonë e biri Khattabit, pëse? Se kur e pape nga mësam të duke flejtë në hasër, dërsa romakët lujnë me jastika, lujnë me diamantë, tha ja Rasullullah, lutë e Zotin me dhëmë për i dunjajës. Ata e për nga mësam, si kur që i këtu qesh, qëka i tha, o biri Khattabit. So është qështu, na e kemi zgjedhë akiretin. Ata e ka zgjedhë këtë botë. Nuk mëjna me botë Allah verë, mi thot, edhe këtë edhe atë. Jo. Këtë dunjajës e mund është me lutë Allah me dhëmë shëndet, me dhëmë për i halalit. A më mësë ushtriti me ata, së një mërinti ata, kur? Kur nuk mund është mi mëri, pse? O vëzër, ata e kanë këtë dunja, vetëm. La khalaqa lahum, s'ka në akhirat për ta kur gjo hiq. Për këtë arsye dhe besimtari duhet të përcaktoj objektivat e veta, qëllimet e veta, synimet, çka do ti? Na e keni bëu dojna edhe në xhenet dunja, edhe në xhenet akhirat. Zbledhën të dia. Sepse ata rosh padrejsi, padrejsi. Për këtë arsye Ibn Hajar al-Asqalani, dietari i madh i Egjiptit, në vaktin e vet që po përmendi shpesh, i cili ka jetuar në shekullin e 9 të Hijrit nga pejgamberi alayhis salam, një ditë për ditëve e shaf një jehudi. Një jehudi fukara shumë i madhë. Edhe Ibn Hajar al-Asqalani ishte hoxha më i madhë i venit e Asqalani, i periferit e Egjiptit, dhe ishte i veshur mire dhe me parfume kështu më radhë, i pasur. Edhe i thot ki jehudia, o hoxha i musliman, dhe a ban një pyjtje me ta vetë? Thot, po ordro. Thot, ne kemi dëgjuar se ju thoni, se i dërguar i juve ka thonë, dunjaja është burg për muslimanin, gjennet për jo muslimanin. Ka thënë, a është e vërtet kjo pjo? Ka thënë, kështu ka thënë pejgamberi jo sallallahu alajhi wasallam, kështu e vërtetë. Ka thënë, atëherë shpjegom a mua, si i bie kjo? Ka thënë, unë në këtë fukarallok jo musliman, ti në këtë zëngillok ti musliman. Ta qysh vive, a burg ti a une? I ka thënë Ibn Hajar al-Asqalani, ka thënë, se ke kuptu fjallën e pejgamberit alajhi sallallahu alajhi wasallam. A i ka dashtë me thënë, ma anaja e fjallijës, është kështu.
ka thonë, nëse e krahasojmë me ahiret, ku ki me shku ti në xhenet, ka thonë dhe nëse e krahasojmë ku shkojnë besimtarët, ka thonë unë jam burg. Kjo është dhe kuptimi i hadithet dhe pengamberi të onë sallallahu aleyhi sallam. Për këtë asë që jo dhe zërë pengamberi jo onë sallallahu